këto sende. Se tregona shumë i ligë jashtë, mm. unë kom autoritet të doja, edhe si familja kena autoritet, po çka kojnë. Qa to? S'merrna me to. Po e kam muhabetin këtë. So sendën e di unë për të, o, qia. Bia Khalifa, Eja në dhomën e rrëfimeve. As ky vetë nuk e din. As ky vetë nuk e njeh qysh e njoh unë këto. Në, për që ata për të më mirë me to doj. Edhe sot ja nisi me mëngjes duket e tha dikush nuk e di. Tha din për punë, për këtë punë të shtëpisë. Pa? Tha, ky më duket. Tha i ke e në tha m'ja lon Edit. Bre këtë. A mi fol, tha shaj, mos t'i fol, qa pet. O hiç, nuk japi shansën as me përmen, bro, hiç. Krejt Po, dhe- banor tjerë me më prek mu në e san, tonë vi gjuna. O ky që ka të dënë le të bënë, unë këti nuk i gjuna, se nuk i japi vëmendje o doj. Edhe u kry muhabeti. Nuk i gjuna. Bravo të koft. Vazhdo. Pra më kusha është partalloj këza mirë. No? Kusha është partalloj këza mirë, pra më. Kur? Jashtë mramje. Po, a? Që i tha? Me qëtësi, pa, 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 bismet. Edhe lëndrimi këtu. Po ky bablok as shqip nuk din me fol mirë. A ja ke më anën ku të fol? Jo, puna S'din për me shqip, po shqiptu do s'din, fjalë. S'din kështu s'din. Po s'din më kap. S'din çka më kap. Fol pa lidhje nuk e merr vesh çka thua. E. Ky ka fjalë që ka të mësu me përmensh. Që ata kur të ka punën me kallabllak, veç ato fjalë i thot, e jashtë ku me di qysh do. Allah i tybe edhe jashtë ka se ky... Po di, nuk, nuk i di. Unë ja kom montu një bume, vëlla. Po, a? A aktivizu alo? A, a. Alo... Alo nuk shkojnë në Ermina? Po ma bojnë analist, ta shu ka dhënë analizi. Se në ashta me mshef sene, gjona sene s'di, po trunin ta skërdhej. Falë shpreje nëse, s- nëse është të mund najkosh. Uf. A ma mërë joj? Dita që ku më quë për që ta Po shkërsi. po më nëzës fred. Po të me një laf. Hej.